Tani un po të jap një arsyetim shumë thjesht. Ne kemi gjetur 1 milion euro. Ti sot manipulove opinionin publik. Un maksim sepse maksimumi qesh me atë që thua se më duhet ti manipulove sot opinionin publik sepse the të kundër asaj që ne themi, sikur e kemi thënë ne. Në Shqipëri është e shëndetshme si çdo vend të botës që të vinë nga gjithë bota, nga Kina, nga India, nga Pakistani ekspert. Të të vinë një inxhinier, një agronom është gjë mirë. Shpopullimit ju përgjigjë. Jo, jo, ja pra se kjo, po ja pra kush manipulim. Kur në botë? Nuk është Soros, kur në botë Liberisha arsye shpopullimit, ky është thelbi. Ja, shi vazhdon zhurmën. Nuk do që ta çoj deri fuse. Po pse të gjon ti këtë? Ti del 5 orë ditë. Unë një herë dal tuk Alban do dush me botë debate, s'm ton njëri për debat. Dhe ti prap nuk mlen mua që të them të vërtetën time. Unë s'kam monopol të vërtetë, as ti se ke. Po ama unë duhet ta them të vërtetën time. Se unë jam i vërtetë me atë që kërkoj. Faktet nuk ndryshojnë. Po pra do ti vazhdon të bësh zhurmë, vazhdon të bësh zhurmë. Dhe unë po të shpjegoj. Në çdo vend të botës, kur nuk ndikon keq në popullsi, asnjëherë, që shkoi një mjek shqiptar në Gjermani apo që erdhi një mjek nga Turqia në Gjermani. Në botë problemi është gjithmonë kur ti merr masivitet, njerëzish të pakualifikuar, njerëz të nivelit të punës së dorës së dytë për të populluar një vend. Ky është problemi që ka Shqipëria. Unë s'kam frikë as nga inxhinieri, as nga një muaj traktor, ka kaluar ligjin për të marrë njerëzit e pakualifikuar në Gjermani. Dhe të pakualifikuar ne kemi shumë tjetër, sepse para 15 vitësh doktori ka bërë një degenerim të sistemit arsimor. Pas ka kuptim. Unë thashë ti e ndërtova narrativ për të treguar që ardhe jo një sekondë po të heqim dorë nga teoria, të lutem. Jo, praktikisht. Ky përdori një të mirë për thonë që e keqja nuk është e keqe. Po e mirë në ditë unë dhe unë e pranoj që duhet vinë agronom nga Filipinet. Janë të dobishëm për Shqipërinë. E se si ikën nga debati. Jo, por unë kam thënë, që popullimin e ka bërë Saliu apo Sorosi? E ka bërë Edi Rama në 2013 me George Soros dhe me Kokanës. Është janë dinamika botërore që ndodhin ka që thjesht është ndryshim i fjalë. Domethënë, është sipas tezave të Vasco Çubrillo, do të jetojmë në një botë e cila ka krizë demografike. Po më po, e cila ka probleme kompeticioni për shkak të tregut që është bërë global. Ore, duke ku njerëzit sot kanë të drejtën e Zotit punojnë aty ku paguhen më mirë. Dhe në këtë lloj kuptimi, njerëzit ikin jo vetëm nga Shqipëria, po ikin nga Greqia, ikin nga Rumania, ikin nga Holanda, ikin nga Gjermania, ikin nga Italia. Ky debat bëhet në Itali sot. Në lidhje me njerëzit që po ikin dhe për vendet e punës që mbeten bosh. Kështu që po të heqim dorë nga teoria konspirative. Dhe ta shikojmë në mënyrë globale, do kuptojnë që nuk është situata apokaliptike. A di kush e ka thënë 1937 fjalën tënde? Që është normale të ikin shqiptarët nga Kosova në Turqi, sepse është normale që të shkojnë në vendin e tyre. Jo, jo, po çu bën atyre dobimi shqiptar.